grua po kusht kalzëm diçka, që është të vërtit. Pra edhe unë jam gjendje, detale, që i pakuj, të më thonë, ato 5.000 euro. Veç pak, veç pak, veç pak. Zekiri po thot Naser Jetishi, po shkruan që i kanë gjetë. Allahu Ekber. Ku është Naser Jetishi? Ushfaq. Hajde inshallah është hajër edhe i janë gjetë ato çika ja Rabi. Janë shkuën të familjet vet. I kanë gjetë sultan. Që kjo Naseri po du me full me ta. Naser Jetishi po duhet me folë me ty, kamera për ty. Sharë më bënë halat se po më gutët me folë me këtë lavë. Që po së më pranon kamerën. A është vlo, a mësë është rasisht baba i Muhameti, apo këtu, ju lutna. Zekir nuk po ma largon kamerën kjo. Që kjo nga serje tishi. E që farë. A në prano kamerën në thetë. Shari, ka pe telefonin. Shala është në vërtet që i kanë gjithë. Po Shari, a i kanë gjithë që i... Nuk është e vërtet që po është më thini një shok i jam i, edhe më tha mua me hinë me full une, live, po sultan unë jam pak i smu, të kam zjerë një, s'po kam mundësi asë një live, se si jam mirë të shka. E unë të thira ty me in live, së është të vërtit që e kanë gjithë që dhe me thonë që a i shok jam, është momentalisht e familje, e qikës, edhe ajo më plëgëj me in live une. A ki mundësi me thirë edhe njerë shari se një qëfar naseri për dhëtë i kanë gjithë? Që e vishë të ashtë një minutë, së kanë thiri prapë. Hajtë, lutë në. Kusho për që kjo naseri? O Nasere, pëse s'me kapë telefonin, pëse s'me qenë telefonin? Pasha zotin shumë keqë në qëfë se ti me shtë thu që ashtu. A ti për çka po bëtë fjallë ose të një? A ti që i ka hupë thëmija njerëzve? Jënë hupë që i ka hazër. Apo të gjonane? Kush ke lajpë? Qërën e Orhanim thëtë nuk i kanë gjithë për rrenë. Që me po thukë kështu, o Naser Jetishi. Subhanallah, pëshysh mëne. O Naser, pëse bre po si dhe kështu? Apo të gjona vlasni se po më thirin telefon shejtonat lartuit a odo bile? Ato qika kanë hupën këllëzë kërshenë. Mimi Kovaci.
E zotit braft, o insan. Moni vllazni mos moni ai gara se çysh do ka ti u me ja marr fëmijë dikush prej shtëpisë. Okej okay, Zek, Allah i trupi po bosh. Çysh do ka ti me marr ju fëmijë prej shtëpisë, edhe çika. Ai jeni normal çysh po sillni këto marr shejtan. Ha? Si një telefon, s'ma qanë tash telefonin. Jo. Jo, që po thënë ata, jo vesë gjithë sultan. Jo, a i me ditë kusha qaj nëse e tishi, bla. Ku me ditë kusha shvec që... Jo, nështë ajo o përzime në i qikë që para një një ka unë një qikë qëtër, ka në veri që e ti. Shpo ditë kusha shvec që vëllaj, në kësi rrasë që pëse në kod gjinë qikat, që shtatë për jënë gjinë të shpijenë, a janë normalë. Jo, vëllaj, ajo shpërndo, ajo shpërndo. Halo, ta mundjin ta do të familje Së falë Allah, vëllaj. Ku jo në serë jetishi, që ma vëllani një, që tu një gjerë më shkru ma vesh, se kanë shkru shumë, ta është 1200 vetjen. E ta është po të pëmënona me gjithë. Shalla është hajë, vishës ma me menja, që a ideali ta shumë thiri, si ka asë qysore sota, që falën bashkë. I merë, a i këtu, vëllaj. A është dikush për familjes qikës lajfë, nëse janë 1200 vetë? Me më janë shari për dhëtë ju, se kanë gjithë. Që kush? Në i familje...